Horoskopi ditor e diel 1 qershor 2025. Dashi, do të flisni shumë me ato që keni në krah sot, por do ta kuptoni se nuk keni të njëjtat mendime mbi tema të caktuara. Nëse jeni beqar, ka pak mundësi që të gjeni personin e duhur. Për sa ju përket shpenzimeve, ka mundësi që të vendosni ekuilibër. Demi, bëni vetëm pak kujdes me tendencën për të dominuar gjithçka. Në planin financiar duhet më shumë maturi. Studiojini mirë gjërat para se të merrni vendime. Bëni kujdes me shëndetin nga vapa. Binjakët, vendosni pak rregull para se të arrini në katastrofë. Kujdes me çdo gjë që do thoni, sepse mund të lindin mosmarrveshje të mëdha. E keni vetë në dorë pastaj për të zgjedhur metodën e joshjes. Me parat do të keni mjaft probleme. Nga forja, më në fund do bashkëpunoni më shumë me atë që keni në krah dhe do flisni për tema të ndryshme. Tregoni më të duruar sepse po tentuat të krijoni një lidhje, do lëndoheni. Mos merrni vendime të rëndësishme në planin financiar. Luani, një ditë e stresuar dhe shumë e lodhshme. Keni nevojë për disa pushime të vogla. Shkëputuni nga njerëzit që ju rrethojnë dhe përpiquni të gjeni një ambient të ri. Kujdes për ndonjë problem me punën. Vëgjëresha, ka mundësi të keni një takim vendimtar i cili mund t'ju sjellë lumturinë e kërkuar. Neptuni do t'ju ndihmojë të zgjidhni disa probleme me parat. Gjithsesi, shmangni operacione të mëdha dhe shpenzimet. Peshorja, mos u merrni me spionllëqe, por shikoni punët tuaja. Është mirë të mos ngatërroheni, sepse mund ta pësoni keq. Kujdes me thashëthemet. Keni përreth njerëz që nuk ju duan as pak. Akrepi, mos u tregoni kokfort dhe pranojeni disa gabime. Tregohuni pak më liberal në mendimet që keni. Do keni fat, por mundoni të mos shkëputeni nga realiteti. Me parat nuk do të keni probleme. Shigjetari, marrëdhënia juaj në çift do bazohet te sinqeriteti sot. Secili nga partnerët do respektojë tjetrin dhe mendimet e tij. Nuk do të jeni në një çift tradicional, por do tentoni të provoni edhe gjëra të reja të veçanta. Britsjapi, shfrytëzoni sot çdo moment deri në maksimum dhe tregohuni më tolerant. Mos bini në pesimizëm, por mendoni pozitivisht. Intuita nuk do t'u çojë në rrugë të gabuar në planin financiar. Mos ju besoni të gjithëve. Ujori, Venusi premton një ditë të gëzuar. Mendoni vetëm për të sotmen. Lërni pas atë që do të vijë më vonë. Neptuni do t'ju sjellë shumë fat me financat. Gjithsesi, mirë është të mos ndërmerrni shumë rreziqe dhe të mos bëni shumë shpenzime. Peshqit, edhe pse nuk do të jeni shumë në qejf gjatë kësaj dite, përsëri do mundoni të ruani një klimë harmonike tek ata që ju rrethojnë. Beqarat nuk do mund të rezistojnë dot charmit të personave që do takojnë.